Zoti Kryetar, Të nderuar kolegë, Së pari, në Konferencën e Kryetarëve ne nuk ramë dakord për kalendarin, për një arsye të thjeshtë. Në kalendar mazhoranca propozoi që të prezantohen dhe ndryshimet e Rregullores pas zbardhjes së vendimit të Gjykatës Kushtetuese për sa i përket shkeljes së Kushtetutës që Kryetari i Kuvendit ka kryer për procedurën e ndjekur për ndryshimin e komisioneve hetimore. Mazhoranca na njoftoi se pret që vendimi i Gjykatës Kushtetuese të zbardhet. Unë nuk e di se çfarë informacioni ka mazhoranca, që ne nuk e kemi, që Gjykata Kushtetuese do të zbardhë vendimin. Ne e kundërshtuam dhe nuk ramë dakord për të kryer një seancë shtesë në Javën e Gjelbër, vetëm me justifikimin që Gjykata Kushtetuese do të zbardhë këtë vendim. Dua t'ju njoftoj, të nderuar kolegë, që ndryshimet e Rregullores, të cilat Partia Demokratike i çoi në Gjykatën Kushtetuese, me një vendim të Gjykatës Kushtetuese, që i dha të drejtë opozitës për shkelje të rregullave të Parlamentit, janë, unë besoj, rasti më flagrant se si rregullat e bashkëjetesës në këtë Parlament janë shkelur me dy këmbë. Partia Demokratike i qëndron faktit që Rregullorja e Parlamentit duhet patjetër të ketë ndryshime konsensuale. Ndryshimet e reja të prezantuara nga Partia Socialiste shkelin edhe të drejtat e komisioneve, por edhe të kryetarëve të komisioneve të opozitës nga njëra anë dhe, nga ana tjetër, krijojnë një komision, një superkomision, sikur po ndahen vilajete këtu në Parlament, njëri i nënës e të tjerët të njerkës. Për këtë arsye, në Konferencën e Kryetarëve u diskutua që, në qoftë se Gjykata Kushtetuese do ta zbardhë vendimin, ne do të kryejmë një seancë në fund të muajit prill. Në qoftë se Gjykata Kushtetuese nuk e zbardh vendimin, atëherë ne do të vazhdojmë normalisht me kalendarin e propozuar, ku Java e Gjelbër do të jetë javën e tretë të prillit. Por dua t'ju njoftoj që ky diskutim në Konferencën e Kryetarëve, duke pasur parasysh që kishte në bazë vetëm ndryshimet e Rregullores, është e nevojshme që të sqarohemi që për ne ndryshimet e Rregullores të njëanshme, ndryshime të cilat marrin hapësirën e opozitës, ndryshime të cilat nuk janë dakordësuar dhe nuk janë diskutuar me një proces të gjerë konsultimi, janë edhe në shkelje të të gjitha parimeve të bashkëjetesës në këtë Parlament. Në këtë Parlament, në fakt, shumë gjëra kanë ndryshuar, që nga hapësira që ka opozita, koha e debatit, mocionet, interpelancat, komisionet hetimore, ndërkohë që me ndryshimet e Rregullores, jo vetëm ato të parat, por njëkohësisht edhe ndryshimet e reja që ka propozuar mazhoranca, edhe hapësirën që kanë komisionet që drejtohen nga opozita, edhe kjo do të ngushtohet. Koha e diskutimeve do të ngushtohet, njëkohësisht, do të ngushtohen edhe të gjitha hapësirat e tjera opozitare. Thënë kjo, Partia Demokratike ka prezantuar edhe një mocion me debat për sa i përket raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit. Në fakt, është duke dalë raporti i ri i Departamentit Amerikan të Shtetit dhe ne akoma nuk kemi kryer diskutimin për raportin e parë. Është duke dalë raporti i dytë i progresit për progresin e Shqipërisë në procesin e integrimit dhe ne akoma nuk kemi kryer diskutimin për raportin e parë. Në datën 6 maj Parlamenti Europian miraton raportin e radhës për procesin e integrimit dhe ne akoma nuk e kemi kryer diskutimin për raportin e shkuar të Komisionit të Parlamentit Europian. Për këtë arsye, ne insistuam që Parlamenti duhet patjetër që në rend të ditës të ketë çështje që lidhen, së pari, me krimin e organizuar, së dyti, me luftën ndaj korrupsionit, së treti, edhe me klimën e biznesit, që në fund të ditës janë edhe çështje të procesit të integrimit. Të gjithë jeni në dijeni që pozicionet negociuese janë sekrete, nuk publikohen. Të gjithë jeni në dijeni që objektivat e ndërmjetëm janë sekretë, nuk publikohen. Të gjithë jeni në dijeni që ky Parlament ka një vit që nuk merr një raport për procesin e integrimit, që ta diskutojnë komisionet, që të diskutohet këtu në seancë plenare dhe i gjithë ky proces është duke u mbajtur jo vetëm burokratik, por është duke u mbajtur teknik, është duke u mbajtur i fshehtë, pa gjithëpërfshirje, pa konsultim, pa njoftim të Parlamentit dhe është e nevojshme patjetër që Parlamenti t'i ketë këto çështje në rendin e ditës, çështje të cilat janë të rëndësishme jo vetëm për Parlamentin dhe procesin e integrimit, por në fund të ditës janë çështje të rëndësishme për qytetarët. Ditët e fundit kemi parë qeverinë që ka filluar e ka dalë rrugëve duke folur për integrimin, janë kujtuar më në fund që duhet patjetër të flasin edhe për këtë proces, ndërkohë që Parlamenti duhej ta kishte pasur në rendin e ditës këtë çështje me kohë. Sot procesi i integrimit është objektivi kryesor që ky Parlament ka, që Shqipëria ka. Dhe, fatkeqësisht, në këtë rrugën e gjatë të 12 vjetëve, ku Shqipëria e ka humbur shumë herë rastin, ne ndodhemi në një udhëkryq. Ndodhemi në udhëkryqin e një procesi që vetëm po kryhet në letër, një procesi që nuk ka gjithëpërfshirje të shoqërisë, një procesi i cili po kryhet pa standarde dhe informimit që duhet të ketë jo vetëm Parlamenti, por edhe qytetarët. Lufta ndaj korrupsionit, që përmendet në raportin e DASH-it si elementi kryesor që është pengesë për zhvillimin e klimës së biznesit, lufta ndaj krimit të organizuar, që përmendet përsëri në raportin e DASH-it, që është pengesë jo vetëm në procesin e integrimit, por edhe për klimën e biznesit, duhet patjetër të jenë çështje të rendit të ditës. Ky Parlament ka kohë që nuk ekziston dhe nuk funksionon ashtu siç duhet. Ky Parlament ka kohë që nuk prodhon debat, por ne duhet patjetër t'u ofrojmë qytetarëve shqiptarë mundësinë që të dëgjojnë, të flasin, të diskutojmë për sa u përket këtyre prioriteteve. E kam dëgjuar rëndom Kryeministrin kohët e fundit që thotë: nuk është luftuar ndonjëherë korrupsioni kaq shumë sa ç'është luftuar këto vitet e fundit. Në fakt, korrupsion të tillë me 50 milionë euro për tender nuk ka pasur ndonjëherë Shqipëria. Korrupsion ku çdo tender ka një gjobë, ka një taksë korrupsioni që vjen nga qeveria, nuk ka pasur ndonjëherë Shqipëria. 30% është kostoja e korrupsionit. 1,2 miliardë euro janë kontratat koncesionare, 600 milionë euro janë në hetim kontratat koncesionare. 600 milionë euro, të cilat i mungojnë buxhetit të shtetit, u mungojnë qytetarëve shqiptarë, por i mungojnë njëkohësisht edhe diskutimit këtu në Parlament, sepse komisionet hetimore nuk lejohet të diskutohen, mocion me debat nuk kemi mundësi të diskutojmë. Në rastin e diskutimit të imunitetit të ish-zëvendëskryeministres, përsëri nuk patëm një debat të shëndetshëm këtu në Parlament. Këto janë çështje për të cilat duhet të flasë Parlamenti. Këto janë çështje për të cilat kërkojnë qytetarët shqiptarë që ne të flasim. Sot në rendin e ditës është edhe një diskutim për portet. Ligji i porteve, që është ligji i 18-të që vjen me porosi këtu në Parlament. Ligj i cili, mbasi jep një investim strategjik, mbasi e ndajnë Shqipërinë me porte, me aeroporte, me prona në jug të vendit, me ndërtime, u japin edhe nga një port këtyre investitorëve strategjikë, se nuk u mjaftojnë pronat publike që u japin, duhet patjetër t'u japin edhe një port pa garë. Këto ligje janë pengesa kryesore e integrimit sot. Kjo mënyrë se si ky model qeverisjeje po zhvat pronat publike, ky model qeverisjeje po varfëron qytetarët shqiptarë, ky model qeverisjeje sot është kthyer në pengesën kryesore për procesin e integrimit, është kthyer në pengesën kryesore edhe për Shqipërinë në klimën e biznesit, edhe për Shqipërinë në luftën ndaj korrupsionit, edhe për Shqipërinë në luftën ndaj krimit të organizuar. Për këtë arsye, Partia Demokratike ka propozuar mocion me debat për të diskutuar këto çështje, për të diskutuar dhe për të ofruar transparencë për situatën me krimin e organizuar, për raportin e progresit, por njëkohësisht edhe për raportin që qeveria shqiptare duhej të kishte sjellë këtu muaj më parë për procesin e integrimit. Qytetarët shqiptarë kanë nevojë që të dëgjojnë, kanë nevojë që të kuptojnë, kanë nevojë që të marrin vesh se si sot qeveria është kthyer në pengesën kryesore të integrimit, se si korrupsioni në nivelin e lartë, se si vjedhja, se si i gjithë procesi dhe i gjithë modeli qeverisës sot është pengesa kryesore e Shqipërisë, është arsyeja kryesore që të rinjtë largohen dhe është pengesa kryesore në procesin e integrimit. Për këtë arsye, u kërkoj kolegëve që të votojnë pro mocionit me debat që Partia Demokratike ka prezantuar. Faleminderit!